Të dashur teleshikuesë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës. Në rubrikën tonë Argument, sot kam ftuar edhe një herë në rolin e një analistit të problemeve juridike, avokatin e mirënjohur Napoleon Braho, për të diskutuar problemet e dala, po diskutimet e fundit në lidhje me vendimet e gjykatës së sapo miratuar kushtetuese të Shqipërisë në lidhje me zgjedhjet e vitit 1919, zgjedhjet lokale të qershorit të këtij viti. Gjykata kushtetuese e Shqipërisë ka marrë një vendim për t'i dërguar komisionit apo Komitetit të Venecias rishqyrtimin e këtij vendimi që ajo duhet të marrë. Për të diskutuar më tepër, edhe një herë me avokatin e mirënjohur. Zoti avokat, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeta. Në 30 qershor të vitit 2019 u zhvilluan zgjedhjet lokale në Republikën e Shqipërisë. Këto zgjedhje ishin dekretuar muaj më parë, si ashtu që kërkon edhe rregulloria, me një fjalë dhe ligji zgjedhor, ishin dekretuar pasi kishte marrë dhe mendimi i partive politike që në vitin 18, në nëndorën e vitit 18 dhe 18 muaj para ishin afishuar data 30 qershor. Por në shkurt të vitit 19, opozita e asaj kohe, Partia Demokratike dhe LSI-ja, braktisën parlamentin, u larguar në braktisën, çfarë mund të bëjnë s'ka shumë nësi, por në fund u larguar nga parlamenti me vendimin për mos të rikthyer më. Dhe në këto kushte ngeli vendet e tyre ngela bosh, po të shumtat e tyre vendeve u zvendësuan nga pjesëtar që vetë këto parti kishin dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si të mundshëm për nëse do të ngelesh vende poshtë në parlament. Dhe arriti shuma deputetëve të parlamentit 122 nga 140 që ka parlamenti. Në këto kushte që klima politike e Shqipërisë është acaruar. Jemi dëshmitar të asaj kohe, mitinjet demonstruese të shumta nga ana e opozitës dhe për shpërndarjen e tyre jo me mjete të paligjshme, po gjithsesi mitingu dhe shpërndarja ose demonstrimi me saktë dhe shpërndarja e demonstratave kur kalojnë saqet e një mitingu paqësor, demonstrate paqësore, natyrisht nga policia do bëhet me mjekte relativisht të dhunshme, jo jashtë kufive ligjor gjithsesi. Dhe në këto kushte Ilir Meta, presidenti i Republikës, e pa të arsyeshme që datën e caktuar për datën 30 qershor ta vendosi që ta çfuqizoj. Ta çfuqizoj këtë dekret dhe të caktoj por në datën që vendosi çfuqizimin e këtij dekreti nuk u caktua dekret tjetër. Pas një jave u caktua dhe dekreti tjetër që zgjedhjet do të bëhen pas disa muajsh në shtator. Tetor. Dhe por edhe Partia Socialiste që ishte partia në pushtet nuk e pranoi këtë vendim, gjithsesi edhe Partia Demokratike nuk tha se e pranoi, përsëri unë nuk do të shkoj tha në zgjedhjet sepse kishin braktisur parlamentin. Kishin vendosur dhe bojkotin edhe të pjesëmarrjes në zgjedhje, se s'kishin dërguar kandidat në asnjë vend. Dhe në dashur, pra, qoftë në 30 qershor, qoftë në tetor, kur ishte caktuar data dekreti i ri, ne nuk do të marrim pjesë në këto zgjedhje. Gjithsesi, presidenti i Republikës zoti Meta i qëndroi besnik vendimit të tij, por nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që është organi i ngarkuar me ligj që pasi del dekreti merr të gjitha masat për të bërë zgjedhje konform këtij kodi, miratoi atë dekret të kishte dalë fillimisht që fliste për 30 qershorin. Dhe dim të gjithë se u bën zgjedhje 30 qershor me pjesëmarrjen e dy partive politike,
ishte Partia Socialiste dhe fryma e Demokratike. Partia e Bamir Topit, tani s'është Bamir Topit, por në atë kohë e tillë që partia e tij që u zhvilluan zgjedhjet si u zhvilluan, natyrisht opozita asaj kohe mendonte, kishte planifikuar që të mos ta lejonte zgjedhjen, por presoni ndërkombëtar, jemi dëshmitar të asaj kohe, ambasada amerikane thanë nëse do të ketë akte të dhunshme, do përgjigjet së pari Luli, tha ajo, dhe Kryemadhi, tha. Dhe në këto kushte dhe presoni ndërkombëtar, zgjedhjet u zhvilluan në formë të qeta, s'pati akte dhune, dhe dihet rezultati që kush mund të fitonte. Fitoi pak fare, diçka fitoi Fryma e Re Demokratike Këshilltar, por natyrisht kur s'merr pjesë dy partitë të tjera, partia e dytë dhe e tretë, natyrisht gjitha ngelën Partia Socialiste të pothuajse të gjitha bashkitë. Po kjo është historiku i zgjedhjeve lokale. Tani të kalojmë tek kërkesa e kryetares Këshillit krye bashkiake, zonjës Voltana Ademi, që është kryetare e Bashkisë së Shkodrës, e cila e dërgoi në gjykatën kushtetuese vendimet e KQZ-s për të parë nëse janë në përputhje me kushtetueshmërinë e Republikës së Shqipërisë, pasi edhe në atë kohë gjykata kushtetuese nuk ekzistonte, pasi nuk i kishte të gjithë anëtarët. Jo, për të saksuar që në atë kohë që në Korrik, se është në 30 qershor, që në Korrik, nga ana e zonjës Ademi, Voltana Ademi, kryetare e Bashkisë në atë kohë e Shkodrës, u depozitua ankesa pranë gjykatës kushtetuese. Pra, është regjistruar ajo ankesë që në atë kohë, dhe natyrisht nuk mund të shqyrtohesh, nuk mund të gjykohesh kjo, por është në ata, pra s'ka probleme afatesh të mundshme. Po, ka shumë probleme në këtë çështje, ka shumë probleme, sepse këto zgjedhjet kanë mbaruar, këto zgjedhjet janë njohur edhe nga faktorin ndërkombëtar, e dim gjithë ne që janë njohur nga faktorin ndërkombëtar, dhe është njohur edhe nga faktori brenda Shqipërisë, që është organi ngarkuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që e ka miratuar këtë. Dhe këta kanë marrë kryebashkiak dhe anëtarët e bashkive, gjithë të këshilla bashkiak, kanë marrur mandate përkatëse, konform ligjit të asaj kohe. Tani, argumenti kryesor, për shembull, i zonjës Ademi ishte që nuk është kelur kushtetuta dhe nuk është zbatuar pluralizmi, e drejta e partive për zgjedhje. Jo me zonjë, është zbatuar e drejta për të marrë pjesë në votime dhe për të qenë aktiv, nuk është kelur. S'ke dashur ti, e ke braktisur. Kur them ti, ka para... Po tiste, ju po jepni këtu zgjidhjen që se ka dhënë as gjykata kushtetuese. Po, unë nuk jap, unë parashikimin bëj gjithmonë. Se ajo zgjidhje natyrisht s'mund ta di, gjykata ishte aq e lehtë, mirë, vazhdoj me kronologjinë pastaj. Gjykata kushtetuese e shqyrtoi këtë problem dhe duke qenë se është me ndjeshmëri, me sensibilitet të madh dhe me pasoja të mundshme, qoftë rrëzimi, qoftë lënia fuqi, është me pasoja të mundshme, të dukshme, atëherë u vendos që të pezullohet ky gjykim nga gjykata kushtetuese, të dërgohet Komisionit të Venecias për një mendim të specializuar. Personalisht nuk do isha dakord që të vendosë kështu gjykata kushtetuese, por gjithsesi nuk ka rëndësi mendimi i njëri dhe i tjetrit juristëve të ndryshëm që mund të ekzistojnë në Shqipëri. Fakti është që ato është të drejtën e saj gjykata kushtetuese ta dërgojnë edhe për të marrë një mendim nga një organ specializuar në një grad madhore, siç është. Po mirë, nuk ka asnjë vlerë juridike. Ajo nuk ka vlerë juridike, plotësisht është saktë ajo që thoni, por gjithsesi pasi të vijë e zëm, po të vijë një vendim që vendimet e presidentit për dërrimin, për dekretimin e ri, nuk na duket të ligjshme, të thotë Komisioni i Venecias që të nesër fjalë në ditët e shpejtshme pas asaj vendimi, gjykata kushtetuese kështu do vendos. Siç thotë dhe gjykata Komisioni i Venecias. Po mirë, cili do vendim që do merret, a ka efekt në praktikë? Po ka efekt praktik. E zë marrë në rasim më të keq, gjithmonë. Gjykata kushtetuese s'ka rëndësi se vajti në Venecia, se është e drejtë. Ma e më rast nuk e dim të mirë apo të keq, pse marrim. I keq është, unë çdo sa më shumë të bëj zgjedhje në një shtet,
Aq më mirë është. Aq më keq është, aq më keq kur bën zgjedhje parakoshme plas. Sepse sa herë ka bërë Kosova si herë parakoshme, sa herë ka bërë Greqia zgjedhje parakoshme. Sa më unik ti je. Për shembull, mos thuaj sa herë është bërë zgjedhje parakoshme në Gjermani. Asnjëherë. Pse? Po sa herë janë bërë në Itali? Po në Itali, dhe po Italia është shumë pas Gjermanisë. Po kërkojmë nga Shqipëria standardet gjermane. Më e mira është që të ketë zgjedhje siç e parashikon kushtetuta. Pra, parashikon kushtetuta njëherë në 4 vjet zgjedhjet lokale dhe njëherë në 4 vjet zgjedhjet politike kombëtare për deputet, atëherë kaq bëhen. Po mirë, kaq është sipas me, mund të ketë mendim. Po mirë, të tingëllojnë këto zgjedhje në rezultatin e tyre si moniste, se gjithë pushteti lokal. Po pse harmonista ato? Po se është vetëm nga një parti. Po nuk janë një, janë dy. Pastaj shikohet mundësia do jenë moniste në rast se ato që kërkojnë, në fakt, nuk po kërkon, nuk ka kërkuar PD-ja këtë, de facto, po. E zëmë, Zoltan Ademi dihet që është ish kandidaturë e Partisë Demokratike. Pra, dhe ajo do të qëndroj, është person interesuar direkt, sepse do vazhdoj të qëndroj apo jo, kryetare bashkie. Dhe në këtë kuptim, përdesa Komisori Qendror i Zgjedhjeve u ka dhënë të drejtën çdo partie të çojë kandidat të saj, atëherë është padrejësia nuk është faj i Komisiorit Qendror i Zgjedhjeve ose i një organi tjetër shtetëror që nuk ka pluralizëm. Pjesërisht ka dhe pluralizmi, se mjafton dhe një të jetë pluralizëm është, më shumë se një. Për mendimin tuaj, a do të prishte punë po të bëshin zgjedhjet siç pretendojnë, ndoshta edhe ka bi nga pikpamja procedurale në tetor. Po, do të ishte. Partia kryesore e opozitës ishte Partia Demokratike. Përsëri tha nuk do të marrë pjesë në tetor, kur caktua, tetor se sa kujtohet data në këtë moment. Pra, ajo nuk do të shkonte prapë, ishte një sorollatje plus që ligji vë një afat. Zgjedhjet duhen bërë gjithmonë para kohës kur mbanon mandati atyre që janë. Pra është i lloj që thua tani mandati i qeverisë Rama 2 të bëhet zën tetor. Po jo zotërisë, shtator, po në rastin që fitoi nuk është ai problem se vazhdon ajo parti, ajo opozit. Po e zëm sikur do mundesh e Rama në zgjedhjet politike tani. Atëherë do vish Partia Demokratike, do thoshë me drejt, o zotëri, pse ba jep tetor mua? Pse më nga një muaj qeverisë ti, padrejtisht. Dhe prandaj ka vënë afate Libanësi, kushtetuta ka vënë këto afate. Pra, do të shkelesh një gjë kryesore. Afati. E dyta, duhet disa muaj para të shpalleshin këto. Nuk është batu edhe kjo prapë, shkele e dytë. Nërsa për atë që gënë zonja Ademi, se e nisa dhe nësha sumarua plësisht dhe një fund, që a ka pluralizm, për s'ka, pluralizmi eksiston. Për dhe sa eksiston në drejta për të vajtur. Në rrasë e këdo kesh penjes ligjore, një gjënë e zakonshme, gjënë e lufte për shumë, gjënë e tërmeti, gjënë që do të pengojnë zhvillimin e zgjedhjeve, vetëm në këto rase mund të shkelin këto afate, vetëm këto rase. Nësa në gjëra tjetër është, gjithsesi, kjo është një gjë që do vendos gjykata kushtetuese, po gjykata kushtetuese nuk mund ta quajë që s'ka pluralizëm kur ata plot këshilltar në Shqipëri janë tani të frymës demokratike. Në tjetër gjykata kushtetuese e sheh si problematik rastin, për vetë faktin që dërgon në Venecia apo e sheh si rast unik. Çdo gjykat, ajo s'është gjykat në kuptimin penale. Gjithsesi gjykata ka emër, po mos ishte zëbin emër gjykat. Pra, çdo gjykim që bëhet për atë që i vjen ka një rëndësi si çdo lloj çështje tjetër. E gjykon. Por sensibiliteti publik në Shqipëri për një ngjarje kaq madhore nuk është një lloj si kërkoj një person shkeljen e të drejtës të për një trull për shembull, ose pra sepse dhe pasojat janë të mëdha, qofshi pozitive, për ju të djathtë janë pozitive, në fakt, për të arzuar, po e quajmë që si do të bëjmë emër pozitive e negative, në rast se do të ketë një rrëzim të datës 30 qershor, i bie që të ketë një datë të re, e cila i bie diku nga vjeshta e këtij viti. E këtij viti. Po, sigurisht do shkel edhe afate të tjera se. Mirë, ta marrim nga pikpamja pragmatike, do të ishte në të mirë të jetës politike në Shqipëri të
faktit të shuarjes të atyre acarimeve, të agravimeve politike mes dy forcave politike, ribërja e zgjedhjeve lokale. Po tani marrim... Dikush thot se në ato apelet që bën Rama Bashës, do shta nënkupton një palë zgjedhje lokale të cilat mund të jenë edhe të parakoshme. Tani se pëte nga fundi. Po. Thirrja që i bën, ose shtrirja dorës, themi fjalë për fjalë, që Rama i ka drejtuar Bashës për të marrë vesh, për të biseduar dhe për të bërë kompromiset e mundshme, nuk ka kufi. E tha vetë ai që propozoi këtë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Pra, duke mos pasur kufi, po kjo nuk do të kryuar a priori se me që se tha Rama, do bisedojmë gjithçka, do të shtrigjojmë për gjithçka, do vendosësh ti, zotëri, do vendosim së bashku. Pra, një vendim i tillë mund të jetë për presidentin e ri të ardhshëm. Qoftë shkarkohet ky ose ngel ky çrësi ka viti tjetër, erdhi korriku dhe një vit do vi një president i ri. Dihet se ligjërisht e mbaron afati ky. Sikur mos. Dhe këtu, në këtë, unë po të them, kam 1, 2, 3, 4, 5 kandidatura. Thuajti do i thot partisë në opozit, ajo thot, unë jam dakord me këto. Ato do zgjidhet. Ja, ky është bashkëpunimi. Po jo, ta caktoj ajo që... Dhe bile Partia Socialiste, po të shikosh, ka u thequr më shumë. Momentalisht e ka kaluar Partia Demokratike në pushtet Partia Socialiste. Gjithsesi, tani, ne të dy, dhe jo ne vetëm në dy, e dim gjithë që në Shqipëri vetëm një president socialistke. Të gjithë janë president partisë që ka thequr në pak se gjysma, janë demokrat, të gjithë. Pse? Në sajt konsensusit që duke si të apruar, po mirë ka bërë që ka bërë tillë. Se në fund ata president që ka zgjedhur vetë Partia Demokratike, në fund Partia Demokratike i ka kritikuar, i ka shumë se sa... Të ndalem tek analiza juridike, nuk po intereson analiza politike. Duket sigur gjykata kushtetuese për të qetësuar disi gjakrat apo për të mos marrë mbi vete përgjegjësi politike e bën delegimin e saj te Komisioni i Venecias. Për mua ky është i vendim si Komisioni i Venecias, si gjykata kushtetuese janë të dy specialistë. Ligji në Shqipëri nuk mund ta njohë më shumë një gjykatë se një gjykatë tjetër. Nuk e njeh më shumë një jurist se jurist tjetër. Por interpretimet ndryshojnë. Dhe gjykata kushtetuese këtë vendim e ka marrë pikërisht sepse, sipas meje gjithmonë, anon nga mendimi që këto zgjedhje do të quhen të ligjshme, dhe unë po të vendos sot gjykata kushtetuese, se secili gjykata kushtetuese ka nga një emër ata gjykatës kushtetuese, për të lënë e tyre të mirë, sepse në impresion s'mund të kenë ata se ai që i zgjodhi, e kemi thënë edhe ata që i kanë zgjedhur nuk i heqin dot më, dhe as nuk i bën dot më se pa barimin e afatit 9 vjeçar janë tikur nga kjo sepse thot ligji. Pra, as nuk i zgjidhet dot, pra nuk kanë në impresion të mundshëm. Dhe në këtë kuptim për të lënë një emër të mirë, dhe për mos të qenë kritik e opinionit shoqëror, ka marrë këtë vendim. Nuk është i paligjshëm dhe ky vendim, ka normalitet të veta për mos të thonë që është një gjykatë kushtetuese që i ka bler Rama, ose kundra i pas ka bler, po vendosën kundra ende që kanë me Partinë Demokratike, në këto kushte thrasim një tret, një arbitër të tret, që ne shqiptarë gjithmonë kështu e bëjmë. Na pëlqen arbitri i tret, nuk e kemi dëshirë të vendosim me një tjetër. Po mos është kjo si një parathënie asaj që mund të ndodhë në vendimin që mund të marrë gjykata kushtetuese pas kërkesës parlamentit për shkarkimin e presidentit të zotit Ilir Meta. Janë çështje të ndara, Është çështje e ndarë, po unë shoh si formë. Dhe si formë mund të përsëritet prapë një taj. Unë kështu mendoj, të njëjtën gjë, prapë për presidentin mund t'ja dërgojë Komisionit të Venecias, po gjithsesi në Shqipëri ka dhe një peges tjetër, atë që kemi thënë dhe në herë të kaluara. Duhet që për këtë vendim, si për presidentin, si për këtë vendim, si për çdo vendim tjetër të gjykatës kushtetuese, të votojnë nga 7 që janë, që duhet ishin 9, nga 7 votojnë 5. Po votuan 4, pra, po doli rezultati 4 me 3, ngelet. Pra, në përmajtje është rëzuar ankesa e kryetarit Bashkisë Shkodrës, zonjës Ademi.
Me gjithse shumica ka vendosur që po, ka të drejtë, marrim se të gjitha mundësirat ekzistojnë, kuptohet. E zëm sikur 4 antarë të gjykatës kushtetuese thonë zonja Ademi ka të drejtë, 3 të tjerë thonë jo, një let jo s'ka të drejtë, sepse s'ka kapur 500, duhet 500, dhe fiton 300, fiton mos kapja 5-ës. Okej, sepse është pasaj ligji është në herën e parë provohet me shumicën, pasaj Mo shumicë, nuk është ky lloj gjykimi, nuk është në këtë lloj gjykate shumicë pakicë, janë të tjera procedura. Në këtë rast, po që 4-3, e zëm 4-3. Po. Sido që dalë. Është rrëzuar kërkesa e zonjës Ademi. E pa pranuar, çështja ka, quhet zgjedhje të ligjshme, ose quhet si e pa bërë fare, është e gjykuar. Po tjerë 9, po tjerë pas 2 muash, e zë pas 3 muash. Një minutë, çka ka e di? Nëse shumë edhe për para edhe anësh. Okej. Janë të fshin çik djersën, prit të fshin çik djersën. Nëse shumë edhe për para edhe anësh. E o mirë, njerëz jemi. Po, të lëbisme. Gati 10 minuta kemi, po. Pra, Jo, e lam aty. Në rast se gjykata kushtetuese plotësohet së shpejti, sepse pritet, ka fjalë, ka premtime që do të bëhet shumë shpejt gjykata e lartë e plotësuar, po kap shuma 10 gjyqtarëve në gjykatën e lartë, ata normalisht mund të zgjedhin 3 veta për një gjykatër kushtetuese dhe atëherë nuk ka më që të ngelesh 4-3, do ngelesh 5-4, si do me rezultate më i mundshëm i keq është 5-4. Se mund të ngelesh 9-0, po këto. Nuk po diskutojmë ato që përgjigjen e çdo kush. Pra, po që 9-5-4, atë merret çdo vendim, sepse është një procedurë, vetë ligji ka përcaktuar, antari i gjykatës kushtetuese nuk abstenon dot. Nuk është si... nuk është si... Nuk abstenon se ka ligji vetë, do shpresh, është detyra, do shpresh. Kështu që në këtë kuptim, këtë e ka bërë që të mos ketë pafundësi, subvendos, e pëton, si që mund të abstenohen në politikën, ose si në vendimet e deputetëve, ka plot abstenime. Në gjykata kushtetuese s'lejohet të abstenimi. Është e përcaktuar. Ju mendoni pra se gjykata kushtetuese ka këtë handicap? Po, ja ka dhe drejt ligji. Ja, e mirë, ka këtë handicap, pavarësisht se ka drejt ligji, që nuk ka edhe 2 apo 3 antarë të tjerë, sa duan, edhe 2 të tjerë. Ajo ka 7, po nga cila 1, që është kryetarja, i ka plotësuar afati dhe pret të vijë tjetër. Prandaj janë 3. Prandaj, po duan zgjedhur 3 që të vej nga 6, se do ishte shata, do heqet një do ngel 6. Dhe 3 e gjykatës lartë do bëj 9 ato. Po në total numri momentalisht ajo e çon 7 numrin, është e ligjshme për këtë lloj vendimi. Derisa të zgjusohet me diku tjetër. A mendoni ju se dhënia e një vendimi të pavarur politikisht nga ana e gjykatës kushtetuese do të jetë një shenjë se vettingu ka zënë rrënjë në sistemin juridik shqiptar? Po vettingun ata kanë marrë. Ata që janë. Mirë, pra mirë, po procedura, kur them vettingu, reforma ndeci. Unë dhe ju bashkë dhe çdo njeri e dish, sido që të vendos gjykata kushtetuese, do të jetë e paragjykuar. Pra, në rast se rrëzon, në qoftë se pranon kërkesën e kryetares shoqatës bashkiake të Shqipërisë, Zojës Ademi. Po e pranoj, do thot, dhe nëse sa thot nga kryesuesi i mazhorancës, do thonë segmentet caktuara nga pse që edhe gjykata kushtetuese ka vepruar gabime etj. Edhe kundra do thot zonja Ademi me ata që pra është e paragjykuar, si çdo vendim që të marrë. Por ata nuk kanë më ndikim politik se s'ka pse ta kenë. Okej. A kanë përqime politike, natyrisht. Politik s'ka vend botë se ka. Po unë mendoj që e kemi thënë edhe herë tjera, unë mendoj që njeriu po kaloi profesion, nuk i duhet më shumë kush është përpara. Thënia dhe dërgimi i kësaj çështje në Komisionin e Venecias në aparencë apo në pamjet parë i jep gjykatës kushtetuese më pavarësi politike dhe të interferencave politike apo jo? Nuk është vetëm pavarësi politike, se pavarësi politike e ka. Nuk pretendon më asnjëra palë tani, sepse edhe vetë përbërja e gjykatës kushtetuese është nuk e ka zgjedhur një parti, po ta shikosh. 3
ose de facto 4 i ka zgjedhë presidenti. 3 ligjërisht dhe 3 ka zgjedhë parlamenti. Pra, edhe nga përbërja atje, ata janë 3-3, po ta quash. Të 4 të s'po e quajmë se pa që më para. E zgjedhur. Pra, nuk ka presion politik, nuk ka dhe anësi politike. Atëherë zoti avokat, ju faleminderit për analizën mjaft të hollësishme të këtij problemi që është nga pikpamja vet një problem që gjykohet nga gjykata kushtetuese dhe nga pikpamja juridike është kompleks, edhe për vetë faktin që gjykata kushtetuese e quan që një rast unik dhe prandaj është dërguar edhe Komisionit Venecias. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund emisionit ton Argument me avokatin e mirënjohur Napoleon Brau. Do takohemi në emisionet të tjera me të ftuar të tjerë. Zoti avokat, ju faleminderit. Faleminderit.